Njerë flasin për opozitën e cila sot në orën 18 mban protestën e saj kombëtare që e lajmëroi pas burgosjes ish deputetit Ervin Saliani. Ndërko, protesta pritet jetë masive dhe për mbarvajtjen e saj, policia do të angazhoj në teren një numër të madh të efektive të policisë. Në Selim Blu ndodhet gazetaria Yoldiz Shuaipi, të cilën e kam në komunikim të drejtë për drejtë. Juna, si është menduar skenari i protestës së sotme? A njëra, demokratat janë shumë të kujdesshëm kur bëhet fjalë për strategjinë që do të ndjekë opozita në tubimin e saj të parë, që çelë si parin e mosbindjes civile që do të nisë në orën 18 pasdites. Dy të paktën janë detajet që janë bërë publike deri më tani, do të jetë një protestë në formë marshimi që do të nisë në bulevardin Dëshmorë të Kombit, por selisë qeverisë që do shtrihet më pas në disa prej akseve nyjeve kryesore të kryeqytetit duke paralizuar le të themi dhe lëvizjen e qytetarëve dhe automjeteve. Por një detaj tjetër shumë i rëndësishëm është që kjo proteste ditës së sotme nuk do të ketë fjalime politike dhe kryetari i Partisë Demokratike është kujdesur në të gjitha daljet e tij publike dhe në mesazhin edhe një ditë më parë që do të flitet përmes veprimeve. Është kujdesur shumë që të thotë përmes veprimeve, por nisur nga gjithë historiku i protestave që kemi ndjekur përgjatë viteve, kemi parë që vetëm ja protestë në fakt nuk ka pasur fjalime politike, por ka pasur vetëm veprim, ka qenë ajo e 21 janarit. Sali Berisha ka hedhur poshtë çdo skenar të ngjashëm apo le të themi një paralelizëm me protestën e 21 janarit të drejtuar aso kohë nga Edi Rama kur ishte në opozit. Partia Demokratike sekundër e thash është shumë rezervuar në dhënien e informacioneve, megjithatë kemi mësuar që dy mund të jenë skenarët që do të vihen në zbatim. Skenari i parë ka të bëjë me faktin që qytetarët do të nisen në formën e një marshimi pas protestës, pas mosbindjes civile në selin e poshtë selisë së qeverisë në bulevardin Dëshmorë të Kombit dhe do të vijojnë marshimin në Ministrinë e Brendshme, në Bashkinë e Tiranës e më pas do të ndalen edhe përpara parlamentit. Ndërsa skenari i dytë është ai që do të ndahen në disa grupacione, një pjesë e mbështetësve të Partisë Demokratike dhe qytetarëve të thirrur nga kjo forcë politike do të protestojnë poshtë selisë së qeverisë, ndërsa disa të tjerë do të bllokojnë disa prej nyjeve kryesore të trafikut në Tiranë, një pjesë tjetër do të jetë në përballje me përpara disa prej institucioneve ku në fakt ka edhe prani shumë të madhe të efektive të policisë. Është kjo një formë për të çorientuar, le të themi, edhe uniformat blu për protestën e sotme. Megjithatë, mbetet për të parë se cili prej skenarëve do të vihet në zbatim nga ana e organizatorëve të Partisë Demokratike. Ky tubim i sotëm që çelë edhe sipari në mosbindjes civile të Partisë Demokratike ka për qëllim sikundër është shprehur kryetari kësaj forse politike zgjedhjet e lira. Demokratët kërkojnë largimin e qeverisë, kryeministrit Rama dhe krijimin e një qeverie teknike si vetëm ja formë për të garantuar edhe një proces të lirë elektoral, por nuk do të protestohet në ditën e sotme vetëm për këtë. Kjo në fakt është krye kauza e opozitës. Qytetarët janë thirrur në bulevardin Dëshmorë të Kombit për të protestuar kundër qeverisë Rama, narkoshtetit sipas tyre që është kthyer në sistem dhe në shtet, kundër shkeljes së kushtetutës dhe kjo është dhe arsyeja ku pritet në fakt edhe përplasje dhe përbadhje jo vetëm poshtë selisë qeverisë, por një herazi edhe përpara Bashkisë së Tiranës apo edhe përpara selisë së parlamentit. E qartë, Juna, dihet që për shkak të masës së arrestit Berisha do të qëndrojë në shtëpi, por kush do ta drejtojë protestën në terren? Anjola, vetëm pak orë më parë në Selim Blu ka pasur sekretari i përgjithshëm një takim me disa prej drejtuesve të lartë të kësaj force politike. Tani më Sali Berisha ndodhet në arrest shtëpi dhe ai nuk mund të jetë i pranishëm në tubimin e sotëm në këtë nisje të mosbindjes civile që demokratët kanë thirrur. Do të jetë Flamur Noka, kryetari i grupit, do të jenë të gjithë drejtuesit politik të qarqeve, deputetë të grupit parlamentar, antar të kryesisë, antar të Këshillit Kombëtar, të cilët do të jenë në ballë të kësaj proteste për t'i prirë qytetarëve, cilët i kanë thirrur në këtë protest marshim.